Shefi diplomacisë shqiptare Ditmir Bushati shpreh shqetësimin për përpjekjet e disa politikanëve për të shëndruar krizën e Maqedonisë në krizë ndëretnike. Një intervistë për European Western Balkans, ministri theksoi se Shqipëria interesohet për respektimin e të drejtave të shqiptarëve në rajon dhe në rastin e Maqedonisë, kjo nuk përbën ndërhyrje në punë të brendshme. Ne u shqetësuam nga veprimet dhe lëvizjet e fundit të aktorëve politik në Maqedoni, të cilët janë përpjekur ta transformojnë krizën aktuale të demokracisë në një krizë ndëretnike. Në një kontekst kaq të tensionuar, ne i kemi këshilluar miqve tanë në Maqedoni të kapërcejnë dallimet politike, të përmirësojnë marrëdhëniet ndëretnike dhe të zbatojnë plotësisht marrëveshjet e Ori dhe Perzhinos, sepse kjo është rruga e vetme që mund sigurojë stabilitet dhe prosperitet demokratik në Maqedoni. Bushati është ndalur edhe tek procesi i Berlinit, të cilin e vlerëson si lehtësues për integrimin e Ballkanit Perëndimor. Ne nuk duam ta shohim procesin e Berlinit si zëvendësim për anëtarësim në Bashkimin Evropian, dhe duam të sigurohemi se projektet tashmë të miratuara në kuadrin e procesit Berlinit janë zbatuar. Ne gjithashtu duhet të sinkronizojmë përpjekjet tona në kombinimin e instrumenteve dhe mjeteve politike e financiare, në mënyrë që të sigurohemi se Ballkani Perëndimor është transformuar nga një zonë gjeografike e fragmentuar në një rajon të vërtet në aspektin politik, ekonomik dhe të sigurisë. Bushati tha se është vërejtur një retorik për sëritëse ndarjes dhe se pengesat politike që rjedhin nga mosmarveshje dy pashe pengojnë bashkëpunimin rajonalë.